me vlani në një lidhje dashurie, publikon foto me vajzën misterioze. Ish konkurenti dhe këngëtari me Vlan Shaba është një nga personazhet më të komentuar në mediat e rozë përsa i përket jetës së tij private. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shpesh është aluduar për lidhjet e tij të dashurisë me ish konkurent të emisionit të dashurisë si Antonella apo Ristela, por gjithnjë është mohuar nga vetë këngëtari. Së fundmi me Vlani ka ngritur sërish dyshime për sa i përket këtij statusi të tij. Ai ka publikuar në rrjetet sociale një foto ku shihet pranë një vajze misterioze. Identitetin dhe imazhin e vajzës me Vlani ka vendosur të mos e tregojë. Me Vlani dhe vajza shihen duke formuar me duar zemrën në perëndim të diellit. Ish konkurenti ka vendosur të mos zbulojë asgjë më shumë rreth kësaj, duke lënë kurioz fansat e tij.